kam gju disa prindër që janë kohen për brezin e ri, thonë, këto ditë të sot me fmit nuk të të gjëjnë fare, asë nuk të binden dhe asë nuk dunë me ditë më dhe. Jo më jo, kam për se e keni kapim. Sepse në kohën tonë, ne nuk u të zonim me pytë, ne nuk u të me vu dushim fjallin e prindit, sepse jo se nuk e donim prindit, jo se ishim për shëmbull fmit prapë, po thjesht donim me ditë. Por na vinte i përgjigje që mbyllë gojën se e diun më mirë se ta arrasa me shpulturive, të nreta na e përveshësh, u bën ti më pyet mu. E di un se ju mund brinde jot dhe jam un më i mençëm se ti. Kur të bosh ti sa un, atëherë po ta ngjem fjalën. Dhe mbas këtij trajtimi, mbas kësaj traumë të madhe, jemi ky brez dhe kjo shoqëri që jemi sot me shkarje ledhi. Fëmia don të di, fëmia do informacion. Mërzitën pas taj prindrit kur thonë, ah, këj televizori, këj mori në qafë më fmit, po interneti, po, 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 që nuk im sot? Edhe i një të keshë e kara, atëherë i jepja pra ti informacionin e pas në shpi, jepja ti të mamë, që kur ta krasoj ma të internetit, televizorit, atë shështë një të keshë, a i di të boj diferencen. Se nuk është fajt fëmis, pra që nuk një gjëjnë. Ato një gjojn, po kusë diti që me i shpegu, që do Se s'ke nërva ti dhe s'di që me i shpjegu O shfajot se s'ke qenë gati më rëzëtni më u bo